Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Studimi i fundit që ka lënë mje këtë goj hapur, 10 probleme shëndetësore që shkaktonë qëndrimi ullur në binë në të orë gjdo ditë. Qëndrimi ullur për orë të tëra është i rezikshëm për shëndetjen dhe mund të qojë në sëmundje të dojeve të ndryshme. Të rezikuar janë ata që punojnë në zyra dhe qëndrojnë në bitë të ullur, për cilat janë dëmë shëndecore që shkakton qëndrimi i gjatë ullur. Mund të keni një dëmë kryesor si që është deformimi në shpi. Shpina e një ka një formësëje për të bërë balë stresit, me gjitha kur ulemi forca së këthe në cë. Kjo që në rënje të një pozicionit të panatyrshëm nëse keni ndë një problem abdominal të trajtuar më herët. Tensioni kthehet në legjen dhe kolonën vertebrale, duke shkaktuar një rritje të presionit mbi diskin ndërvertebror. Prekja e vazhdueshme shkakton mbylljet të rruazave të qafës dhe mund të çojë në ulje të rrjedhjes së gjakut në tru. Gjithashtu një tjetër problem që mund të shkaktohet është edhe ai në sistemin kardiovaskular. Një nga pasojat më serioze të qëndrimit ulur është rreziku i sëmundjeve kardiovaskulare, Kër e kaloj më ditë të do bësoj më muskujt dhe përketësohet qarkullimi i gjakut. Mungesa aktivitetit fizik është një arsve kryesore për arterosklerozën e hershme. Sidomos një akumulimi plakave dhe kolesterolit në e në të gjakut që kalon në zemër. Një studimi thellë mbi 17.000 njërës në 13 vite ka të reguar se njërës që ka në stil jetese të tilë ka në një rezik 54% më të madhë të vdekjeve nga sulmi në zemër se sa ata që janë në makë të Mund të kene më shumë vena në varice. Njërzit që kaluj në shumicën e ditës, nuk e qëndruar ullur në një tavolin, vuajn nga qarkullimi dogët i gjaku në gjëmtyrë dhe poshtëm, që mund të shkaktoj e vena dhe varice. Veç kësaj, për shkakt të predispozitës trajikuese, venat me varice mund të favorizohen nga periudat të gjatët të kaluara në këmë. Gjithashtu duhet të shmanget qarkullimi dobet dhe gjakut, sepse mund të qoj në zhvillimin e në pikësja gjakut. Një tjetër problem kërësor që i ka nosët këture personave është edhe obeziteti. Bipesha është një nga pasojat më të këqia dhe qëndrimi tullur për orë të të Kur qëndrojmë mullur për një kohë të gjatë, metabolizmi nga dalsoj dhe trupi djek më pak kalori duke akumuluar në dyrë. Sa po tullen i trupi zvogëllon përqesin e djekës u në me 90%. Nivelli insulinës bje dhe presionit gjakot rritet. Në një punë që qëndroni në këmë, trupi juajt djekë dhe në 35% më shumë kalori, sesa në një punë që qëndroni ullur. Muskuit dhe kockat do të dobesohen. Qëndrimi ullur për një kohë të gjatë kombinohet me mungjes në aktivitetit fizik, mund të bëjë muskuit e trupit të dobesohen dhe t'jen të bukë. Më të prakër prekurja në muskuit e barku dhe molaceve. Një tjetër pasu e është ë e mund të ndjejnë në momentet e qëndrimit të ullur, por ato mund të mbasin forcën gjatë kohës duke u bërë më poroze dhe akoma më të brishta. Edhe sistemi ju a i tretjes do të ndikohet. Një djetë e vetë me duke qëndruar edhe me ushqime të gabuar edhe duke qëndruar ullur, që onë një konsum të reduktuar të insulinës nga qeliza. Si rezultati u rezikoni diabetës së mundit të tjera metabolike përveç ka të kronik dhe në raste ekstreme edhe hemoroide. Ju mund të plakjeni më shpejt se të tjere. Telomere ndollën në sajet e kromozoneve dhe imbrujnë ato nga dëmtimet që bëhen më të shkurtur gjatë procesit të plakjes. është reguar se një mënyrë jetësore ju aktive bën që telomeret të shkurtohen shumë më shpejt. Ju mund të vuani nga sëmundje mendore dhe angthi, në mënyrje të se të ullut mund të kene ndikim në shumë edhe aspektet të aja mendore. Mungesa aktivitetit fizik që në zhvillimin depresioni e depresionit dhe të angthit përshka këtë mungesës e endofrineve. Lëvizja regullisht mund të përmirësoj gjëndin shpirtërore dhe relaxuese të trupi, gjithashtu shërben për të vetë vlerësuar vete. Ajo gjithashtu ndiko në prodhimin e sirotoninës duke ndihmuar në ullje në mosbalancës, që mund të qoj në problemet të memorjes dhe mungesën të oreksit. Pa gjumësia Mungesa e lëvizjeve mund të ndikojë shumë në cilësi e gjumit. Trupi interpreton pa qëndru e shmërin e vazhdueshme si pushim dhe kur aktiviteti me është në maksimum. Prandaj, kur dikush është të pushim për gjithë ditën, trupi vendos që nuk është e nevojshme të flej. Ushtrimet ndihmojnë në luftën kunder pa dhe përmejsoj në cilësi në gjumit probleme në performancë. Burrat me stiljetese jo aktiv kanë më shumë gjasa të vuajnë nga mos funksioni e rektil, problemet të prostatës dhe probleme të hormoneve. Qarkudhimi i gjakun në legenin e vogël gjë që ndrimi ullur nga dalsohet gjë që gjithashtu mund të qojnë i inflamacione dhe trupit të tyre. Shë mund jetë mendore dhe angthi do të rite. Një mënyrjet e se ullur mund të kene në ndikime shumë negative në shëndetin mendore. Mungesa aktivitetit fizik do të qoj në zhvillimin e depresionit dhe angthit për shkak të mungesës e endofrineve. Në vizia e regull të mund të përmjësoj gjëndje shpirëtërore dhe të relaksoj të trupi. Gjithashtu shërben për vetëvlerësim, ajo gjithashtu ndikon në prodhimin e serotoninës, duke ndikuar në ulljen e mos balansës që mund të qoj në probleme me memorjes dhe mungesë të oreksi. Mungesa e obezitetit mund të jetë shumë e vlefshme për organizmin, për nëse jeni obez, mbi pesha mund të shkaktoj pasoja e tjera të rënda në organizmin tuaj. Andaj mund të ndikoj edhe në jetë gjatësinë tuaj. Shkencëtarët ka në dalë në konkluzione se nëse ju që ndroni ullur, gjithë ditën jeni një centimetrë mi shkur të natën se sa kur zgjoheni. Një tjetër studim del në përfundime se qëndrimi ullur për gjatë gjithë kohës është i rezikshëm edhe më shumë se pirja e duhanit dhe mund të ketë efekte negative në organizmin tuaj. Andaj të regoni të kujdes shumë atë që keni ndërmën të bëni. Më parë, kur industria nuk ishte ka që zhvilluar pjesa me madhe punës të njerëzve, kryej me kra. Si pasoj e kësaj, ato duhet të qëndronin me orë të tëra në këmë, por në ditët e sot me gjëndja ka ndryshuar në djeshë. Me sa darisht në shpenzojme 9.6 orë në ditë në karige ullur, kërsi pas logaritjeve i bje që qëndrojmë ullur 31 vite të jetës të sëton. Të qëndruarin në karigje për orë të gjata kam jaft efekte e negative në trup dhe në shëndetin torë. Trupin njerë jutë është kryuar për të lëvizor, prandaj ulljet e gjata dëmtojnë në mëlqin, peshën trupore, trurin, shëndetin mëndor, nërsa mungese e lëvizjeve mund të shkaktoj edhe shkurtim dhe jetës të suaj. Shkencetaret ka në dalë në konkluzion se nëse ju qëndroni ullur gjithë ditën, mund t'jeni shumë më të shkurëtër se zakonisht dhe një studim ka rritur në përfundime se mund të ndikoj edhe në cilësine jetë suaj. Efekte negative të qëndrimit ullur nuk mbarojnë me kaqë. Ju do të keni edhe në vjeshpine, do të ndjeni më të lodhur dhe do t'jeni më të trash. Nëse jeni të detyruar që të punoni ullur, minimumi që mund të bëni është që të qëndroni drejt në karigje, të shikoni një përçindje më të mirë të shpinës në suaj, të mere njëma aktivitet e sportive, të shkoni në palestër ose të bëni ushtrime në natyrë. Por shkenstarët nga kolegjim bretërorë në Londër analizuan 38 strategi dhe projekte për të minimizuar kohën që e kaloj mullur dhe arterjet në përfundim se ngrënja e regut, quarja nga karegja, shkuarja në palestër dhe qëtësimi trupit e rëpasere dhe paktën 15 minuta në shduhorë, mund të lehtësojnë problemet të shpinës suaj. Shtupdimet kanë arritur në përfundimin se qëndrimi ullur do të ndikojë negativisht në shëndetin mendor, fizik dhe atë psikologi. Ekspertët kanë vënëre me keqardje se vetëm një e treta e fëmive është fizikisht aktive gjdo di, të tjere të kalojnë më shumë ko ullur ose shtrirë. Si pas tyre, 5% e të rriturve kryen 30 minuta aktivitet fizik në ditë dhe një në të të rritur kryen aktivitet të rekomanduar fizik në ja. Kur njeri u qëndron ullur për periullat të gjata kohore, gravitetin njës të krye punën e vetë dhe nga dalëson qarkullimin e gjakut. Kjo shkakton njësër efektesh negative duke filluar që nga intja e këmve, akullimi i gjakut i cilin zitë trashen blokimin e enve të tjera. Ndaj nëse qëndroni shumë në duhet të siguroni që për para se të bini për të fjetur, të imbani këmë të ngritura, Në këtë mënyrë të lehtësoni qarkullimin e gjakut, të si një trupit shumë lehtësime, për të mos vajtër nga këto qëndrimet të gabuara që kryeni gjatë ditës. Pas i ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqët e tuk.